Qyre, e moni ka një orientim të vetin, me shumë nga mendimet e tij pajtona, me shumë s'pajtona. Ne ligjet, shyqyr Trumpi po i kthen dy gjini në Amerikë, se jenë pas bo një 17, aso jenë pas bo. Në qato e pshteti e monin, tjerat nuk e pshteti e monin. Se po thua e monin na vynë për qatë puna? A s'dim na tjerta? Jo, nuk besoj që hinë ti na janë në be aty në po jo, çdo dy gjini gjini të volla. As kishëm ditë na si s'ka, që e dy gjini, të na hynë ka moni, moni në ka që dy gjini, që ti? Dardan. Po befason ti që të pas ka hynë e monin me shti po të kë. 2019 në Dardan. Qysh? Në 2019. Po bire, s'po të veti qysh pas ka nevojë me ardhë e marrë Ramonin me kallzu PDK-s që jenë dy gjini. Po as kanë drejt njerëzit me ndryshu mendimin e vet që ka e ka thonë e ka jo tonve, se ma herët Fatmirin e Kosovë, dha ky ka pas mendime tjera. Për çta po të veti? Shumë i fuqishëm edhe i mirë me paskon Vetëvendosje, po për shkak të tyne gjonave u tërhjek. Vota ka marrë, deputet u kon, kish vazhdu me e marrë, po. po nuk janë, sepse i ka, i ka mashtru, mos me thonë ryshe, Albin Kurti që ka me bo këto, ka me bo ato, nuk jau ka plotësu, normal që njerëzit largohen. Që ka pas me plotësu, mi po ka pse duhet, po në qoftë se na nuk ndryshojmë, qoftë se na nuk e morëm çiftin e molit, qoftë se s'e morëm na edhe Fatmir Limin, edhe atje, Na nëse ja përmenum krejt këto, na nuk mujna m'u rrit kurr. Atëherë vina vina tu zvoglu. Pak ma shumë kohë me kallzu që s'bën. Vina tu zvoglu. Pa vëdin. Si t'ja nisëm me thonë, më thëshin mu, Ramizi u konë nja 3 vjet në Aleancë. Më lujnë sot, sot e 20 vjet, 2003, 2004, 2007, më lujnë me e thojnë, po këta që po harrojnë që jenë konë ka 4 vjet, kundra meje jenë konë tjetër subjekte i ku mujte, jenë orë tash jenë hinë këtë Kështu që njerëzit, na duhet me i marrë, sepse duhet me i folë edhe për gabimet, edhe për postimet, edhe për fjalë. Me m'ngu mu që a kom thonë në zgjedhje, Me kërkon s'un bona bashkë se qaq jena prej. Oj, në zgjedhje të prej, Dardan. Ramiz, tha që... Nuk të voli. Ramiz, tha që Fatmiri e ka dëmtu Ramushin, kish mujt me dëmtu edhe PDK-n. E, të LDK-ja, se pritet të LDK-ja me shku. Veç kështu, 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 veç kështu. Pra, që kjo në fushat, që kjo gjuhë, pra duhet me amnistu pra edhe Albin Kurtin, kur i thot hajvan, e kur thot hajvanate, e myzt miza e. E listën sërbe. Nëse nuk gaboj e kum spjegu. Kur ka thonë hajvanat, i pi të konë, ka pi. Këtë ja fshet muslimanve që unë s'pi. Dhe nuk ka mujt me përmbojt veten e ka gabu. Pra, gabim ka bo bre, nuk, nuk u bo kiameti. Nuk i ka thonë qytetarëve hajvanat, liderve ju ka thonë, a liderët po munojnë me gjuhë të hajvanatit, te qytetarët. Nuk ju ka horë qytetarëve, liderve. Edhe u ko, i ka rorë shumë se ka prit rezultat Ku po e din, ku po e din, a ja ki bë alkoholin, testin e alkoholit, a çka? Jo, kërkoj folje publikisht, në qoftë se ai konsideron që nuk u kon i pit, i të këtë informacionet që më vinë, u kon i pit, ose i kam shumë. Një të pitit i falë, që ajo fjalë. Ja, po i folet gjithmonë, gjithmonë. Po. Te e mani të kthej edhe i herë se.